Shmendet Moti, stuhia godet Europën, Franca afër shpalljes së gjendjes së katastrofës natyrore. Moti keq ka mbërthyer Europën. Stuhia në Gjermani dhe përmbytjet në Francë kanë bërë që 10 familje të evakuohen nga banesat e tyre. Në Berlin temperaturat kanë arritur deri në -8 gradë Celsius, ndërsa ditën e djeshme një prej kampeve më të mëdha të pastrerve u evakua pas parashikimeve për stuhi dëbore. Ne kemi mundur të gjejmë streh për të gjithë personat e evakuar dhe do të kujdesemi që ti akomodojmë duke ruajtur masat e pandemis COVID-19. Të gjithë persona do të kenë mundësi të shpenzojnë fundjavën në ambiente të ngrohta dhe të mbrojtura, ka thënë kryetari i bashkisë Berlinit. Si pas parashikimeve të meteorologëve gjerman, rreshjet e dendura të dëborës do të vazhdojnë deri të hënën, teksa në veri pritet që niveli i dëborës të arrijë deri në 40 cm. Në Berlin temperaturat pritet të ulen deri në -8 gradë Celsius gjatë ditës dhe -12 gradë Celsius gjatë natës. Si pas policisë, numri i personave të plagosur ka arritur në 28, duke e përfshirë dy në gjendje të rëndë. Ndërkohë, kryeministri francez pritet të shpallë gjendjen e katastrofës natyrore pas përmbytjeve që përfshin veri perëndimin e Francës.